O ti i cili të është ashpërsuar zemra, ushqeje një fukara dhe përgdhele një jetim. Nëse të është ngurcuar zemra dhe kjo është një prej rrugve, vizitoje një familje të varfër, vizitoj disa njerës të cilët nuk kanë buk me ngranë, shko tek shtëpitë e tyre dhe shikoje gjendjen e tyre dhe mos mendo që në vendet tona nuk ka familje të tilla, ka familje të mjaftueshme të cilët kanë nevojë edhe për ushqim. Mirë po, kur është hera e fundit që ti ke shkuar dhe ke marrë një thes miell dhe ke trokit tek ndonjë dere, ndonjë familjes nevojtare dhe ja ke lënë te dera? Kur është hera e fundit? Vizita e njerëzve të varfër, nevojtar, që kanë nevojë edhe për gjërat elementare, shikimi i gjendjes së tyre, ta zbut zemrën. E ne i kemi pa vetë dhe i dim vetë, dhe në fshatra ton të afërm, në një familje që kemi qenë, kemi hyrë normal, kemi dalë me zemër të thyrë dhe me zemër të coptuar, kur e kemi pa që ata 5 fëmijë pa prind nuk kanë edhe çka të hajnë në sofrën e tyre, kur e kemi pa ushqimin e tyre, ju besohet apo nuk ju besohet, nuk kemi pa zemër prej asaj shtëpie me u kthy në shtëpi tona pa shku me marë ushqim, një ushqim pak më të mirë me ja ofru në sofër. A kemi familje që kanë nevoj? Kemi familje që kanë nevoj. E jo rasisht, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem na porositi: "Wamsah ra'sal yatim", dhe përgdhele kokën e jetimit. Përgdhele kokën e jetimit, do të zbutet zemra jote. Përgdhele kokën e atij i cili nuk ka prind, ati i cili nuk ka babë, interesohu për atë mi, vjen koha e fillimit të mësimeve, të shkollës. Nëse njeh ndonjë jetim, afrohu edhe shikoje, a ka veshje si kur gjithë mi tjerë, a ka çantë si kur gjithë mi tjerë, a ka pajisje shkollore si kur gjithë mi tjerë. Vizitoje dhe përgdhele një jetim, do të zbutet zemra në dunja e në ahiret. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ana wa kafilu al-yatimi ka hatayn fil janna." Un edhe kujdestari i jetimit jemi në xhennet afër sikur këto dy gishta, ai i cili kujdeset për fëmijët i jetim. Andaj zemra e besimtarit, zemra jon, ka nevojë që të zbutet, ka nevojë që të qetësohet, ka nevojë që të përmirësohet, ka nevojë që të ndryshohet, dhe gjithë kjo bëhet me fjalën e Allahut, me përmendjen e Allahut, me pendim tek Allahu, me vizit të varezave, me vizit të familjeve nevojtare dhe me përgdheljen e kokës së jetimit.